Ish basketbolisti kombëtares dhe kampioni italis me Virtus Bologna, Claudio Ndoja do të jetë menaxheri i ri i Federatës Shqiptare të Basketbollit. Presidenti i FSHB-s Avni Ponari në fjalën e tij tha se ai do të sjellë një frymë të re në federatë dhe se eksperjenca e tij e vyer do të ndikojë pozitivisht në rimodelimin që federata po ndërmerr dhe në afrimin e talenteve të rinj brenda dhe jashtë vendit. Shpresoj që ky staf do të jetë një drejtim i ri me një synim të ri për të dhënë një basketbol të ri në Shqipëri. Në të gjitha drejtimet dhe me të gjitha kombëtarët që tashmë janë shumë. Ndoja u shfaq shumë i emocionuar, por i qartë në objektiva. Qëllimi jem është që t'i jap mrapa gjitha të gjona që i kam mësu, që mos vdesi me mu, por eksperiencen që kam marrë, që kam përfitu, t'ja jap aty në fëmijëve. Edhe pse i larguar nga Shqipëria që prej kur ishte 13 vjeç, Claudio Ndoja rikthehet për të dhënë kontributin e tij në basketbollin për të gjitha grupmoshat. Ai ka luajtur me Desio për herë të parë në vitin 2001, më pas ka njohur dy ngjitje në Serie A me Brindisin dhe Virtus Bolonjan, për të fituar më vonë tre kupat e Italisë dhe titullin kampion si kapiten i skuadrës. Ndoja është edhe autori një libri në shtetin përtej Adriatikut, Vdekja është e sigurt jeta jo. Ka takuar madje edhe papën, por asnjëherë nuk e ka harruar origjinën e tij, Shkodrën.